Dita e fundit e fushatës për zgjedhjet lokale të Stielës, partitë para hyrjes në fuqi të heshtjes zgjedhore mbajnë preskonferenca dhe takimet e fundit me qytetarët, ndërkohë që KSZ-ja thotë se është gati për këto zgjedhje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Policia dhe Prokuroria e Kosovës kanë bërë të gjitha përgatitjet për zgjedhjet lokale 2021 që do të mbahen më 17 tetor. Në një konferencë për media të KQZ-s është bërë ditur se në operacionin policor për zgjedhjet e 17 tetorit do të jenë të angazhuar 3352 zyrtar policor dhe 80 prokuror. Në periudhën nga 6 gushti deri më 14 tetor në territorin e vendit, 40208 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, prej tyre 25% kanë qenë plotësisht vaksinuar. Sipas statistikës, për 2 muajt e kaluar, 30142 qytetarë ose 74.9% e infektimeve të reja nuk kanë qenë të vaksinuar. 10 viktima dhe të plagosur gjatë një shpërthimi që ndodhi të premten në një xhami shiite në qytetin Kandahar të Afganistanit. Shpërthimi ndodhi gjatë faljes së xhumas, tha Bilal Karimi, zëdhënës i talibanëve. Përgjegjësi nuk e ka marrë ende asnjë grup. Mirëdita, jeni me lajmet në Klan Macedoni. Në mëngjes ka filluar transporti i materialit të besueshëm zgjedhor për zgjedhjet lokale të së dielës, respektivisht listat zgjedhore, flet votimet dhe aparatet për leximin e shenjave të gishtërinjve në komisionet komunale zgjedhore të vendit. Fillimisht materiali është transportuar në komunat më të largëta të vendit, kurse në fund janë komunat e Shkupit. E për shkak se bëhet fjalë për material të besueshëm zgjedhor, do të ketë edhe sigurim të veçantë nga organet e rendit. Nga KSZ-ja thonë se janë gati për zgjedhjet lokale të së dielës, duke siguruar se kanë kapacitete që të ndërhyjnë shpejt gjatë parregullsive eventuale zgjedhore. Në mesnat hynë në fuqi heshtja zgjedhore, kurse partitë politike dhe kandidatët po mbajnë tubimet e fundit me qytetarët. Liderët e partive politike gjithashtu japin mesazhet e fundit para zgjedhjeve të së dielës. Kryeministri dhe lideri social-demokrat Zoran Zaev gjetë një tubimi para elektoral në Gostivar ka komentuar koalicionin VMRO-DPMNE AŠ Alternativa, duke pohuar se Mickoski dhe Sela janë bashkuar për të urryer të tjerët. Ata veshtë çka koalicia, to i brako d'interes. Ki koalicion artificiali, kjo martes interesi do të shkatrohet të dielën në rreth mesnatës, kur të dy do të shohin se as antarët e VMRO-DPMNE-s nuk do të vetojnë për aliancën për shqiptarët e as antarët e partisë së Selës nuk do të vetojnë për VMRO-DPMNE-n. Nga ana tjetër, sipas VMRO-DPMNE-s, rezultati i zgjedhjeve lokale të së dielës do të prodhojë zgjedhje të jashtëzakonshme parlamentare. Vashet glas e poraka do të jetë kushtoj avoda zemjata 52 mesecë. Vota juaj do të jetë mesazh për ata që udhëqin vendin tashmë 52 muaj. Dëshironi të sundojnë me pushtet absolut edhe 4 vite, apo do një ndryshime. Pushteti i tyre përfundoi, fundi po shihet. Nga Tetova, kryetari i BDI-s Lajmeti, partia e të cilit në këto zgjedhje ka garuar me agjendën e blerët pro-evropiane, ka paralajmëruar për krahjen maksimale të tij dhe ekipit të ekzekutivit për çdo kryetar komune. Unë dy kapitu i kam në jetën legale. Një është i marveshjes së Ohrit dhe tani kapitulli i blerë, kapitulli që hapim do përkushtim, do studiues, do njerëz të përgatitur, ata ne i kemi si nivel qendror, ashtu edhe në nivel vendor. Edhe lideri Aleancës për Shqiptarët, Zjadin Sela, gjatë një tubimi në Gostivar, është shprehur i bindur se fitoria e koalicionit opozitar shqiptar në zgjedhjet lokale do të ndikojë që të krijohet një shumicë e re parlamentare dhe partitë në pushtet do të kalojë në opozit. Por to do e bëj vetëm Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa në momentin që ta të shkojë në opozit dhe këta e keni. Fjalë nderi të Halilit, Zjadinit, Tafrimit, Artinës, Abdullajt dhe gjithë deputetëve të Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës.
Në Maqedoninë e Veriut, në mesnat hynë në fuqi heshtja zgjedhore për zgjedhjet lokale të së diellës. Të diellën 1.8 milion votues do të përcaktohen për 10.532 kandidatë për këshilltar, të shpërndarë në 572 lista dhe 299 kandidatë për kryebashkiak, nga të cilët duhet të zgjidhë 1.347 vende këshilltarësh dhe 81 kryetar të komunave. Ministri i Jashtëm Bojar Osmani ka vlerësuar se kërkesa e Bullgarisë për përfshirjen e komunitetit bullgar në kushtetutën e vendit në fakt është një sinjal për një qasje të re strategjike drejt zgjidhjes së kontestit me Sofien zyrtare që është penges në çeljen e negociatave për aderim në familjen evropiane. Kronik e kolegës Ajnur Bafqari. Në vend të pranimit të një të vërtetë absolute për interpretimet historike, të ketë pranim vullnetar të interpretimeve historike dhe shteti të garantoj të drejtën e interpretimit të veçantë historik dhe manifestimin e ati interpretimi. Kjo si pas Ministrit të Punëve të Jashme Bujar Osmani, mund të jetë qasja e re strategjike për zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë fqinje. Kam për shtypje se kove të fundit, gjitha palet në kontest, po reflektojnë se duhet këtë një ndryshim të qasje strategjike për zgjidhjen e kontestit. Qasja e deri tanishme e arritjes së një dëvërtete absolute për interpretimet historike, po tregohet se nuk po jep rezultatin e vetë. Prandaj shenjat e para që po ipen se mund të mundësohet që qytetarve të cilët vullnetarisht pranojnë një interpretim historik, një narrativ historik, shteti të garanton formën e organizimit dhe manifestimit të atyre interpretimeve dhe atyre karakteristikave identitare, kulturore ose historike. Osmani tha se kërkesa e fundit e palës bulgare për përfshirje të komunitetit bulgar në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut është një ndërshenjat e një qasjeje të re strategjike në drejtim të gjetjes së zgjidhjes. Unë mendoj që shenjat e para të një qasje të re strategjike në drejtim të zgjidhjes kontekstit vetëshmë po paraqiten, me kërkesën e fundit për integrim të komunitetit bulgar në kushtetut, po ipen shenja se në këtë drejtim mund edhe tjetë zgjidhja e këtyre dalime. Ministri i Jashtëm i pyetur për përgjigjen e shkupit e zyrtar lidhur me kërkesat e dorëzuara të palës bulgare. Jemi duke i shqyrtuar dhe në momentin kur do jemi... Tha se vazhdon shqyrtimi tyre dhe pastaj paralajmëroi ai, do të organizohet takimi radhës i Komisionit të Ekspertëve të dyja ministrive. Autoritetet e shëndetësisë në vend njoftojnë për 413 raste të reja me COVID-19, 13 viktima dhe 309 pacientë të shëruar. Ky bilanc vjen pas 3025 testimeve të kryera brenda 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë, konform të dhënave nga Instituti për Shëndet Publik, njofton se gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 3025 testime, kurse janë regjistruar 413 raste të reja me COVID-19. Më së shumti raste regjistrohen në Shkup 205. Regjistrohen 309 pacientë të shëruar. Në kushte spitalore kanë ndëruar jetë 9 persona, 4 nga Shkupi, 2 nga Velesi dhe nga një pacient nga Kavadari, Probishtipi dhe Shtipi. Në mënyrë plotësuese, konform regjistrit për persona të vdekur me diagnozë të COVID-19 nga termini im, janë paraqitur edhe 4 viktima me datë të vdekjes nga 6 deri më 9 tetor. Bëhet fjalë për pacient nga Kumanova, Gostivari, Strumica dhe Kërçova të moshës nga 57 deri 84 vjeç. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë shkon në 196376. Numri të shëruarve është 182728, kurse i viktimave 6901. Numri rasteve aktive është 6693. Ministria e Shëndetësisë ka publikuar një analizë për periudhën nga 6 gushti deri më 14 tetor për personat që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 dhe që janë vaksinuar. Përqindja e lartë e infektimeve të reja, hospitalizimeve dhe viktimave nga COVID-19 nuk janë të vaksinuar.
Në periudhën nga 6 gushti deri më 14 tetor në territorin e vendit, 40.208 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, prej tyre 25% kanë qenë plotësisht të vaksinuar. Sipas statistikës, për 2 muajt e kaluar, 30.142 qytetarë ose 74.9% e infektimeve të reja nuk kanë qenë të vaksinuar. 79% e të shtruarve nëpër spitale nuk kanë marrë doza të vaksinave, kurse vetëm 21% janë imunizuar tërësisht. Gjatë periudhës nga 6 gushti deri më 14 tetor, në territorin e Maqedonisë së Veriut, 1.382 qytetarë e kanë humbur jetën si pasojë COVID-19, 1.149 pacientë apo 83% prej tyre nuk kanë qenë të vaksinuar, kurse vetëm 17% apo 233 kanë marrë vaksina. Sipas analizave, viktimat që kanë marrë doza të vaksinave kanë pasur më shumë sëmundje të kombinuara kronike. Ministria e Shëndetësisë u ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen, duke thënë se vetëm në këtë mënyrë do të arrihet imuniteti kolektiv dhe do të parandalohet përhapja e mutacioneve të SARS-CoV-2. Kujtojmë se në vend janë aplikuar mbi 1.5 milion vaksina, kurse sipas autoriteteve të shëndetësisë, 35% e popullatës së përgjithshme kanë marrë dy doza të vaksinave, kurse 1038 janë injektuar me dozën e tretë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Policia dhe Prokuroria e Kosovës kanë bërë të gjitha përgatitjet për zgjedhjet lokale 2021 që do të mbahen më 17 tetor. Detajet nga Kosova, Blerta Dalloshi Berisha. 3252 zyrtar policor dhe 80 prokuror e 25 gjyqtar do të jenë të gatshëm ditën e diel në mënyrë që të ketë një proces të rregullt zgjedhor, kur edhe pritet të mbahen zgjedhjet e rregullta lokale. Tashmë pothuaj janë bërë të gjitha përgatitjet. Edhe kësaj radhe në ditën e zgjedhjeve do të jemi në koordinim të vazhdueshëm dhe do të reagojmë në çfarëdo situatë që ndërlidhet me procesin zgjedhor. KCZ-ja ka treguar kujdes për procesin zgjedhor. Natyrisht se dita më e rëndësishme është dita e zgjedhjeve, prandaj në emër të KCZ-s dua të ftoj subjektet politike, kandidatet e tyre dhe çdo kënd tjetër që ka rol në çfarëdo forme në procesin zgjedhor që të përmbahen ligjit dhe rregullave zgjedhore në fuqi. Ne kemi 80 prokurorë kujdestar së bashku me staf mbështetës, të cilët do të kooperojnë në mënyrë të rregullt dhe në kohë reale së bashku me hetuesit e policisë së Kosovës në të gjitha 38 komunat e Republikës së Kosovës. Policia e Kosovës në bazë të ligjit të Republikës së Kosovës dhe mandatit që ka, se dhe në bazë të autorizimeve si agjencion kysh për sigurinë publike në tërë territorin e Republikës së Kosovës, do të përdor të gjitha kapacitetet e saj në dispozicion që të siguroj ruajtjen e rendit të qetësisë publike. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa është i hapur për të pranuar ankesa në ditën e heshtjes zgjedhore. Të dielën kutive të votimit do të drejtohen rreth 1.900.000 votues, prej tyre 41.000 qytetarë që votojnë për herë të parë. Instituti për hetimin e gjenocidit nga Kanadaja IGC ka bërë kallëzim penal kundër presidentes së Republikës Serbskës Zhelka Cvijanović për shkak se, sikur se thuhet, të shkeljes së ligjit për mohimin e gjenocidit dhe për shkak të orvajtjes së përmbysjes së rendit kushtetues dhe të subjektivitetit juridik ndërkombëtar të Bosnjë-Hercegovinës. Ndryshim plotësimet e kodit penal të Bosnjë e Hercegovinës që u miratuar nga fundi i korrikut me imponimin e përfaqësuesit të bashkësisë ndërkombëtare në këtë vend që në fillim u kontestuar nga entiteti i Republikës Serbskës, fillimisht nga lideri i saj Milorad Dodik e më pas edhe nga presidentja Zhelka Cvijanović, e cila kohë më parë nxori një dekret sipas të cilit këto ndryshim plotësime në këtë entitet nuk hynin në fuqi. Sikurse njofton media në Sarajevo, Instituti Kanadez për hetimin e gjenocidit pas kallëzimit penal kundër antarit të presidencës kolektive të Bosnjë-Hercegovinës serbit Milorad Dodik, të njëjtën e ka bërë edhe me presidentin Cvijanović. Arsyetimi është si vijon: me sjelljen e vetë dyshuara me qëllim të shkaktimit të intolerancës, përçarjes dhe urrëties ndërnacionale, me vetëdije, qëllimisht dhe publikisht në mënyrë të rrezikshme, ka deroguar rendin kushtetues juridik të shtetit të Bosnjë-Hercegovinës dhe dispozitat e marrëveshjes paqësore të Daytonit, që ka reperkusione tepër të rrezikshme për paqen dhe sigurinë
jo vetëm në Bosnjë e Hercegovinë, por edhe në rajon e Mëgjerë, theksohet ndër të tjera në njoftimin e Institutit Kanades për hetimin e genocidit. Këtu i përmbyllim lajmet, mirupafshim.